Përshëndetje, mirëmëngjesim i dashur, Jakubu takomi edhe sot në një ditë tjetër, një ditë re në edicionin më të ri në fakt të alarmit, në edicionin e dytë për muajin janar, ku do jemi bashkë si çdo herë tjetër deri në orën 9, për 2 orë me mua dhe të ftuarit e mi dhe tema që do i trajtojmë këtu në studio. Do vijojmë njëherë me ngjarjet historike të kësaj date, ku me 4 janar të vitit 1622, mbreti anglez Charles I përpiqet të arrestojë 5 deputet të parlamentit, një akt që nxiti rrëshqitjen e vendit në një luftë civile. Ndërkash në vitin 1990, në aksidentin hekurodhor me më vdekjeprurës në Pakistan, një tren i mbingarkuar i pasagerve përplaset me një tren të zbrazët mollash, duke shkaktuar vdekjen e 307 njerëzve dhe plagosjen e 700 të tjerëve. Dhe me 4 janar të vitit 2010 në Dubai hapet zyrtarisht shkulla Burj Khalifa, ndërtesa më e lartë në botë. Kaq edhe për ngjarjeve historike, ndërkaq sot për ndryshes shënohet dita botërore e Brajit. Kjo ditë është e vendosur në vitin 2001 nga ana e Unionit Botëror të të Verbërve për të festuar ditën e lindjes së Louis Braille me 4 janar të vitit 1809. Rona na i sjell detajet përmes këtij materiali. Sot përveç të ftuarve në studio, padyshim që do kemi mysafir edhe përmes materialeve, kështu që një intervistë të përgatitur nga gazetarët tona do ta ndiqim tani bashkë. Ishte vetëm një 14 vjeçar me synime të qarta sa i përket jetës së tij, kur zgjodhi Beogradin për të vazhduar mësimet dhe shkollimin, ku më pas nga malli vendosi që të kthehej prapë për të shërbyer në komunën e tij në Podujev. Mirë po për të biseduar mbi krejt rrugtimin dhe sakrificat e jetës së tij, unë pranë kam Abdullah Blakçorin, të cilin fillimisht e falenderoj për pjesëmarrje. Ju falenderoj edhe unë përzemërsisht për ftesën. Ju vërtet jeni një kanal televiziv shumë i shikuar. Keni programe të larmishme nga çdo sfere e jetës. Ju përgëzoj për punën që keni bërë deri më tash. Zotëri Blakçori, faleminderit njëkohësisht, po desha të di ju si 14 vjeçar, kur keni vendosur veç të shkoni në Beograd për të shkolluar, si e keni përjetuar si një periudhë jetësore, a keni qenë në djeni për gjuhën e ati vendi dhe si ka qenë, si e keni përjetuar si periudhë? Po unë si nxënës i shkollës fillore me të kryer kisha ato ambicjet, sikur se çdo nxënës tjetër, për të shkolluar, por duke par mungesën e kuadrit në rilindja të botë, unë e pash një konkurs në rilindje ku kërkoheshin 10 nxënës për të vazhduar mësimet në Beograd, në një shkollë grafike teknike, dhe ishte një punë kështu që e pëlqeja dhe vendosa të konkurroj. Ishim të gjithë nxënës të shkëlqyer, vetëm 10 nxënës u pranuam atë botë në atë shkollë, dhe më thënë shkollimin e kishim të siguruar nga rilindja, dhe më thënë e kishim bujtinën, ushqimin, e librat, të gjitha kushtet ishin ideale. Mirë po unë si i ri, pasi u shkputa nga ambienti familjar, nga rrethi, nuk doja asesi, dhe më thënë që të qëndroja atje për arsye se për mua ishte një sfidë e madhe. Beogradi asë kohë ishte një metropol e madhe dhe unë pas qëndrimit një muajsh në Beograd, disi dhe shumë i përmaluar, u riktheva sërish në vendlindje dhe unë u regjistrova në gjimnazin Aleksandar Gjuvani atë botë që e kishte emërtimin gjimnazit 8 nëntori i Podujevës. Për kundrazi, krejt këtyre kushteve që i keni pasur për të shkolluar në Beograd, mali, si që ju po nga tregoni që ka qeni madhë për vendlindjen, po edhe për antarë të juajt familjes, ka bërë që ju të ktheheni prapë në Kosovë për të vazhduar një rrugëtim ndoshta më ndryshe. Ju keni pasur edhe dy vëllezrit e juajt, të cilët kushtimisht kanë qenë inspirimi juaj për këtë rrugtimin tuaj. Na trego pak më shumë rreth tyre dhe rreth lidhjes të juaj me ta. Po unë me të mbaruar të gjimnazit Aleksandar Gjuvani, dhe më thënë, aso kohë që e kishte emërtimin 8 nëntori,
U regjistrova në Fakultetin Filozofik dhe Gagju dhe Letërsi Shqipe në Prishtinë, të cilin e përfundova me sukses. Mirë po, me që mungonin kuadrat atë botë, unë, pasi që i kreva vitin e dytë, u inkuadrova si mësimdhënës në gjimnaz, fillimisht në shkollën teknike, pastaj u bë bashkimi i gjimnazit me shkollën teknike. Ishin atë botë ato risit e shkollimit, dhe më thënë që ishin bazat e përbashta, dhe kështu vazhdoja jo odisejoda ime në shkollore, punësimit e aktiviteteve, dhe në gjimnazë punante si profesor i matematikës, vëllajim Muharrem Blekqori, tani është në pension, dhe në ato vite, dhe më thënë, unë u bëra vëllaj dytë, dhe më thënë, si më dhenë si dytë, i një familje që punanim së bashku, për të në u bashkuar dhe i treti, vëllajim i ndjerë, Agim Blekqori, që diplomoj në afat rekord në Fakultetin Filozofik dega historisë dhe a ishte njërin dër profesorët më të rinjë aso kohë në Kosovë, ishte vedem 22 vjeqar kur edhe u inkuadrua në gjimnaz dhe për dekodat e tëra ne punonim, do më thënë, në një kolektiv shkollor, në një vatër diturie që vërtet ka dhenë kuadrat të mrekulueshme. Muharrem Blekqori, vëllajim, unë dhe vëllajim i ndjerë, Agim Blekqori, i cili ka ndruar jetë para disa vitesh. Ju si tre vëllezër të cilët i keni shërbyer për kaq shumë vite arsimit në komunën tuaj, trego me çfarë vështirësi jeni përballur për gjatë shërbimit në shkollë, për gjatë mësimit që keni dhënë për nxënësit e asaj shkolle. Më trego a ka pasur raste ndoshta edhe të çuditshme kur keni munguar në shkollë, apo si kanë qenë ato vështirësitë ose edhe rrëfim për këtë periudhë të kohës kur ju keni shërbyer në shkollë? Vërtet ato ishin vite të fillimit shumë të rëndësishme dhe ishte kënaqësi të edukonim së bashku brezat e tërë nxënësish dhe të thuash lëndët kryesore i shpjegonim dhe i jepnim ne vëllezrit dhe disa si në shaka na thoshin vëllezrit frashri, dhe më thënë duke aluduar në Abdylin, Naimin dhe Samiun. Dhe për ne vërtet ishte një motiv, ishte një kënaqësi që të punonim dhe ka rastisur që në shumë paralele, domethënë, të jepnim së bashku mësim. Profesori Muharrem matematikën, unë gjuhë dhe letërsinë dhe vëllajim i ndjerë historinë. Dhe pastaj rritën ato ngjarjet e turbullta të vitit 1981, domethënë nxënësit duhet të ruheshin, gjithere nxënësit balafaqoheshin me probleme, dhe më thënë, të një natyre tjetër, ata kishin frymëzim, kishin inspirim dhe të thuar që unë si profesori gjuhës, pastaj profesori historisë, Agimi i ndjerë dhe profesori Muharrem, në një farë mënyre i frymëzonim nxënësit në atë çështjen kombëtare, po jo për t'i hedhur në vit të parë. Mirë po, ata e dinin që vërtet kërkesat e popullit shqiptar dhe kërkesat tona ishin legjitime dhe ishte, si të them, një aktivitet i madh i tyre dhe jashtë bankave shkollore duke kërkuar kërkesat e tyre e legjitime që Kosova të ishte barabartë edhe në atë ish Federatën Jugoslave. Ka rastisur që shumë nxënës tanë, pastaj para lufte, dhe më thënë, në vitin 1998, kur Serbia në mënyrë aqë të njanshme bëri suprimimin e autonomisë dhe u deshtë që pa tjetër të luftoj, shumë nxënës tanë ishin me uniformat të ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Më thënë, ata vërtete e kryen një akt të tillë heroik, duke qenë shembull për brezat se si edhe në mënyrë tjetër përveç mësimit duhet mbrojtur liria edhe duhet mbrojtur atë dheu. Dhe kur e përmend këtë,
kam qenë mjaft, po themi pikluar, më 13 djetor të vitit 1990, kur ne na përjashtuan nga objektet shkollore dhe u desh, dhe më thënë që të kishim fatin, sigur se në tërë Kosovën, dhe më thënë shkollat e mesme dhe fakultetet, të mbanë mësim paralel në për objekte private, në objekte shkolla. Për gjatë krejt këtyre vështirësive, për gjatë krejt këti rrugëtimi të gjatë që e keni pas me student, me nxënës, dhe ndoshta edhe këto përjetimet e rënda që i keni pas për gjatë edhe regjimeve e të periudave të ndryshme dhe shtetërore. Ju jeni marë për gjatë kësaj kohë dhe me aktivitetit të ndryshme, ku është edhe ëndra juaj për televizionin, për radion, ku keni punuar, e për aktivitetet e ndryshme që ndoshta më mirë është të na i tregoni ju vetë, me cilat aktivitet e jeni marë për gjatë këtë kësaj kohë? Po, gjatë punësime dhe më thënë shumë vjeqare në procesin mësimor edukativ, unë me pasion i kam përgatitur në zënësit për manifestimet e ndryshme shkollore, dhe me që isha profesor i lëndës gjuhës dhe letërsisë Shqipe, dhe më thënë e kisha një bërgjë ndaj tyre dhe shpesh orët i improvizonim, dhe më thënë, duke aktruar aty, duke recituar dhe duke u përgatitur sa më mirë për t'i shënuar ato data shumë të rëndësishme që natyrisht se i feston çdo shkollë dhe nuk ka pasur përjashtim as gjimnazi ku unë punoja me vitet e tëra. Dhe nxënësit ishin shumë ambicioz, dhe më thënë, ata donin që të recitonin bukur, kishin ëndra, sigur se edhe unë, të bëheshin, dhe më thënë, speaker të televizioneve, folës, moderator, të krijonin, dhe më thënë, thjesht, sigur se unë që krijeja poezi, dhe pasioni im ishte përveç ditarit, dhe më thënë, që edhe të shkruaja, të bëteja diçka dhe të kontribuaja kështu, dhe më thënë, edhe vetës, por edhe nxënësve, mënyrë që ata vërtet të kishin një shembull se si mund të orientoheshin më pastaj në zgjedhjet e profesioneve të tyre. Me që jemi të kjo pjesa e shkrimit dhe ju edhe pasi pensionimit keni vazhduar, ndoshta ju keni larguar klasave, bankave shkollore, por nuk ju e keni larguar librave. Tashmë ku keni edhe një libër, na trego se pas pensionimit kjo aktiviteti juaj i vazhdueshëm në libra edhe në shkrime të ndryshme, si ju bënd të ndjeheni dhe cilat janë ato realisht? Ngella bërë që për të thënë se me pyëtë dhe me thënë se pasioni im gjithër ka qenë të punoj në media dhe me qenë se vërdet kishim trysni dhe nuk kishim mundësi dhe me thënë atëhere ishte vetëm Radio Televizioni Prishtinës që pranën dhe farë pak kuadrë dhe me thënë nga tërë Kosova kishin dëshirë, sigur se unë kishin synime, e kishin, dhe më thënë, dëshirë që të ishin pjesë e radio-televizionit Prishtinës, me që dhe të unë gjithëherë e kisha atë dëshirë, atë pasion dhe mu plëcua këtë dëshirë pas lufte, kur në besionën tonë për herë të parë u hapë një radio, ishte Radio Lapi, që edhe sot e gjithë ditën është duke bërë programe të ndryshme, dhe më thëmë programe të larmishme, nga shumë sferat e jetës, dhe unë me fillimet e punës e radios, se do të falenderoja përzemërsisht mikun tim një adhëtar të devotshëm të çështjes kombëtare, Bajrush Behramin, që më ftoi dhe më dha mundësinë që unë për dekadat e tëra të isha pjesë e ati mediumi. E kur jemi, dhe më thënë, tek aktivitetet, tek krijimi, tek këto gjëra, ne në gjimnaz i kemi mbajtur këto aktivitete, pastaj kanë qenë edhe mbrëmjet letrare, gojat e organizuara, unë me kolegët e mi, dhe më thënë, nuk kemi përtuar që vërtet të jepnim kontribut në njërë që nxënësit thjesht të kenë mundësi për të shprehur ato ndjesit e tyre për mes poezis, por edhe për mes zhanreve të tjera të artit. Do theksuar se edhe mbrëmjet e maturës në gjimnazin tonë kanë qenë fantastike të organizuar.
edhe para lufte, edhe pas lufte, në gjimnazi gjithë ka qenë shembul dhe ka qenë thjesht një institucion i cili ju ka kushtuar shumë kujdes në zënësve, aktiviteteve dhe natyrisht edhe punës në procesim simor edukativ, ku unë thjesht jam përpjekur për të dhënë një kontribut timin sa do modest. Dhe për kontributin tim më shumë flasin nxënësit ata që vërtet kanë punuar me mua, që i kanë dëgjuar këshillat e mia, ata që kanë marrë leksione nga unë. Po them se e kam botuar edhe një libër këtu me poezi dhe natyrisht me figura që e kanë fituar pavdekësin me aktin e tyre heroik. Këtu kam poezi për Shqipërinë, për Kosovën, për Iliriden, pastaj për figurat më emblematike të kombit shqiptar, për Skënderbeun, për komandantin e parë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, Zahir Bajazitin, për Ali Ajetin, për Adem Jasharin, për Luan Haradinajin, e për shumë e shumë trimet e tjerë. Dhe ka ndodhur që shumë orë mësimore, gjysmën e orëve ja u kam kushtuar këtyre protagonistëve, duke e ngjallat në gjinin e dashurisë dhe të atë dhe dashurisë për gjeneratat cilat vërtet dhe t'i përshëndesja për arsye se kanë qenë shumë të mira, kanë qenë shumë të zelshme dhe natyrisht se shumë nxënës nga ato gjenerata që i kam përcjellë sot vërtet janë shumë të inkuadruar në shoqërinë tonë me postet të ndryshme ku ka një rol shumë të rëndësishëm në jetën tonë publike. Dhe unë për aktivitetin tim që e kam bërë në krimtarinë e time poetike dedikuar dëshmorëve të kombit, më tepër, kam marrë edhe mirënjohje nga ushtria shtrimtare e Kosovës, të më thënë, nga një ish nxënës i imi, që dhe ta përmendja tani këtu, është general Naim Haziri. Më ka befasuar pak para pensionimit, kishte ardhur me 3-4 ushtarë të FSK-s, më befasoi dhe më gëzoi aq shumë me një mirënjohje të forcave të sigurisë së Kosovës. Dhe unë gjatë këtyre viteve, dhe më thënë, prej pas lufte e këtej, gjithëhere 90% të manifestimeve për dëshmorë në zonën operative të Llobit i kam mbaruar unë. Dhe më thënë, kam pasur besim edhe krerët e ushtrisë shtrimtare të Kosovës, edhe institucionet, do të përmendja këtu tri organizatat e dola nga lufta të komunës së Besianës që vërtet më kanë besuar gjithër një rëllë të tilë, unë me knaci e kam bërë këte. Dhe të thuash se në gjitha fshatat, gjitha cepet e treve së Llobit, kur ka pasur manifestime për dëshmor, i kam baruar unë. Dhe se fundi ishte kjo para 2-3 ditësh, më 24 dhjetor, kur patëm një manifestim dinjetaz në Llapashticë për të përkujtuar betejën e Llapashticës, që ishte bërë, ishte zhvilluar më 24 dhjetor të vitit 1998. Zotri Blakçori, na e treguat shumë informacione rreth veprimtarisë tuaj. Ndoshta edhe i keni këshilluar me miliona herë të gjithë studentët nxënësit që i keni pasur në klasët tuaja, por ndoshta për fund për ata shikues të cilët nuk i keni pasur nxënës, që nuk kanë mundur të kenë një këshill nga jo, duke u bazuar në krejt veprimtarinë tuaj, vështirësit, sukseset dhe të gjithë përvojën tuaj në arsim, a keni ndonjë këshill që dëshiron sot me përcjell të gjithë të rinjëve të Kosovës? Po, faleminderit, unë vërtet jam shumë i nderuar që jam pjesë e këtij emisioni dhe të gjithë ata që më ndjekin edhe në nxënësit e mi edhe miqt edhe ata cilët vërtet janë të lidhur në një mënyrë ose në një tjetër me kanalin tuaj televiziv.
dhe t'ju thosha që të punojnë, vërtet të lexojnë pak më shumë, për arsye se libri do duhet të ishte më primar se sa Facebooku, dhe librat, sikurse e dim, janë, si të themi, ajo gurra ku shuhet etja, ku thjeshtë njeriu zë dituri duke shfletuar libra për të lexuar, pavarësisht se janë të letërsisë ato të përbotshme apo të letërsisë së të me shqipe. Dhe më thënë të lexojnë më shumë, të edukojnë frymën kombëtare pak, natyrisht dhe të ruajnë identitetin tonë kombëtar për çfarë ne njihemi si shoqëri edhe si kombë. Zotëri Abdulla, falemderi shumë edhe njëherë për të gjitha tregimet që përna i rëfen për jetën tuaj, për veprën, për gjatë kësaj rrugë që keni bërë drejt tashme në penzion. Të falemderit edhe njëherë që edhe ne u informuam rreth jetës tuaj dhe veprës në arsim. Të falemderit. Falemderit edhe unë, ju dëshiroj punë të mbarë dhe natyrisht kam qenë shumë i nderuar që sot isha pjesë e një emisioni i cili shpresoj se në një mënyrë do të pëlqej miqve të mi, ish nxënësve të mi dhe natyrisht qytetarëve të mi. Do vazhdojmë edhe me materialet të tjera, ku është rradha për një histori të cilën na e sjell Shaha nga qyteti i Suarekës. Shohim se çfarë na ka përgatitur. Dita e tij nis herët në mëngjes në oborrin e fshatit Gjinoc të Suarekës. Dikur vreshtar, ndërsa tani puna e vetme të tij është për kujdesja ndaj kopshtit dhe punëve të shtëpisë. Gjimi herët. Jo, ka pas po mui, ora në ua si, po duhet mi a kallë që jamin pjau, kështë ashtë dime në din. Keni ndru punë, po ma i, hajë kemi ndru punë në loj, po. Po atë pluralizmi demokratik, po hi pa shkept, kam përparsia din sen, e kam pluralizmi demokratik, amo, nëse e kaliumja, edhe historia në anje. Te uta edhe agroni, më konë barabartë. Kryesisht, një kanë zua, në nështari, kemi po një, të kalume në nështari a konë, koza me famë të cuj më ashtonë, një po koha e bonit vetën tash në ashtë i sen, kemi pas po drumin 5 milion litra vinë, në Suarek, sot rrinë histori, që ashtë u ka me të mëse, është edhe mshme për ju kur e shenje se tash nuk po funksionan, nuk po funksionan? Au, edhe mshme bolu aloj, bol. Jeta nuk ishte e lehtë për të, a e refen se si për 4 vite shkollim, atë se arriti të ndiqte të kalon të disa fshatra në këmbë për të shkuar në shkollë. Me vujtje me halë, 4 vite shkollë, s'kam ma tepër. Po, elhamdurillah, Zotit, o konë asë asesuaj, o konë një fshatë Salagrash dhe kemi së tonë, e me shku në Salagrash shkollë, shati Kozajmana të konë avaloj, që aty kemi pas shkollën, e kaljume e nese, Dubravë, Salagrash dhe Zinës, me shku, e mundime, po i mali Zotë në karua, së dhe pa kafshme, që kemi pështu, pistofti pjesi, për shaman, e sot dhe elhamdurillah, shko në njipin shkollë, mes tjera e ka edhe kubza të tarin e ka, sa si e këtu fushës, si me thonë janë një 20 minuta fshatën e kemi. Fusha ma, ka bëni me ljuzet e verda, thiren. Shumë mirë, a. E kaliumi akon shumë, me mundime valoje. Sot bile ka njerë kur thame pa kapshma, di po, në karu zote, në hëndër nga zote, ta këtë. I kemi përbalu, sanë. Një po, mundësisht,
Mësisht mës me harru t'kallumën. Mës me harru t'kallumën, a shkanca njështë e mesu me thonë, për me ditë armen du t'me kujtu t'kallumën. Leptoria a konë punë e madhën t'kallumën. Leptoria jonë, puna jonë, njështë jonë. E së dëvëllojnë në rami është. Pa gjonë s'kimi nëjë kur. Me shumë halë e mundimin është. Mi po dy lopi kemi pasë. Mës ta ma te për të një adim. E fshati. Qashtu, blektoria im të qujmë, delet. Ska pas shpi, nër 30 sopa dhenë. Gjdo e 30 shpi, fshati zinët. Që ka pasë, dhenë ka pasë. Madje Avdi Maksuta i leximi nuk e ndal asnjëherë. Ai thotë se ata që lexojnë asnjëherë nuk janë të vetëm. Po valloj, ti be kapak se kështu kapak. Të një kohë valloj, ka njerëz shërgullime. Njeri vjetër ka fjalë. Për shembull, po njerëz po dalë edhe kafia pak një rast, ju ku ndërvun një hoxhës. Rinia sot. Jo, ju sa se sen, ati nga piralli koftë, të hojri ni. Në koni tha mirë, tha merë një lexoni, mësoni e gjoni vete. Sa se, unë e thamë një punëtore. Me kry detyren me asi, e ekstrem më konë radikali nuk o mirë ati, te i mose. Po edhe mu përbuzën, edhe ajo, ma mërmenja, nuk o mirë valoj. E sot valoj nërshime, të mëhon, jo fërt kashme, vëlla, jo fërt kashme. Me qenë se lexon shumë, fjalet e urta janë çdoherë pjesë e tij. Kryesisht mirë valoj, mirë po, tash pa punë s'ka. E kaluar njerëz të mesëm, kanë thonë e kogja fjale madhe, puna ka kryu njëri. Me një aspekt adin. E duhet me po një me asi, një po edhe më konë nivel, mundësisht, një fjallë e mirë, një asi, një shala nonën pozitive qëtë, po të një dhe negativja, e runa zëtë, e fjallë e mirë, jetë nërbreza nuk harrojët, për runa zëtë, fjallë e kise dhe një shala zotin e runë, fjallës negative. E vetë një dëshirë e ti për të rinje të shtojnë të edukuar dhe të mos harojnë traditën tonë shqiptare. Ja ku këthujem sërsh në studio tashme për të vazhduar me bisedën këtu ku të ndalimi tek muzika dhe tek dy artistërin për shumë të talentuar të cilët shpesh i shohim në bashkëpunim me njeri tjetrin. Kemi kënaqësin që këtu në studio ta kem këngëtaren Rina Zokaj dhe Gitën në kitare. Iftojmë, mirë se vini. Rina, Gita, mirë së ardhë. Faleminderit. Ta më ndrahatohemi. A je mirë? Super. Mirë më ngjese edhe kënaqësi që ju kam sot në studio. Gjithashtu faleminderit. Si fillu gjithën fillimisht? Mirë. Super. Si ka fillu ky vit për juve? Me qenë se jemi paka shumë në ditët e para, edhe ka ndru pak atmosfera, po besoj. Çka prindi për këti viti? Mirë ka fillu. Kena kogja pritshmëri për vitin 2023. Mm-hmm. Kena do plane specifike që nuk i kishëm cek, puna që nuk dihet së co janë të gashme më realizu. Mm-hmm. Rina, për ty? Vitin 2022 ka qenë kogja e suksesshëm për mua, nga që ka qenë vetëm fillime. Edhe vitin 2023 besoj që ka me qenë vazhdim e 2022-tës vetëm që më mirë. Mm-hmm. Ka planet ma, ka projekte të cilat të pashin? Jemi të punu, jemi të punu për to, edhe besoj që të dalin super e projekte. Por fillimisht po ndalemi tek viti 2023, Rina, për ty me qenë se pas ka qenë fillimi, si cilat kanë qenë ato pikat më kyqe të vitit që e lam pas një farforme?
Unë në vitin 2022, tregova edhe një herë që ka qenë fillim për mu, mm-hmm. edhe kom nisë, jo, nuk e kom di që shka me vazhdu, veç mm-hmm. e kom nisë hajt, spontanisht. Po, shumë spontanisht, mm-hmm. edhe në gjithë qka tjetër ka qenë naturale, ka vazhdu, kom fillu me Instagram, kom postu mm-hmm. video, pastaj njerëzit kanë ndeshë me po, diçka ma shumë prej mi, e unë e kom vazhdu edhe gjithë qka ka shku rjedhë shumë. Mm-hmm. Go with the flow. Pikërisht, dhe po mjen mirë shumë që t'ka shku mirë, sepse i kemi po në fakt që rrjetet sociale po janë një nismë e mbarë, temi ashtu për artistët e ri, një formë e cila në një lloj mënyre nuk ka shumë shpenzime dhe është një mënyrë shumë e mirë që më promovu talentin tuaj. Po. Kanë qenë komentet e mira apo pastaj në video që i ke postuar? Po, patjetër. Ka filluar me covera gjithçka? Po, gjithçka ka filluar me covera, mm-hmm. edhe njerëzit e kanë pritur shumë mirë. Mm-hmm. Unë pastaj kom vazhdu, kom postu video të tjera, njerëzit më kanë dërgu sugjerime, a më nëshme bosit kong, kuna ko mujtja u kom plëcu qefin, mm-hmm. edhe gjithë shka ka shku mirë. Gita, se ka qenë për ty 2022? 2022 më ka ndodhë mu me bo një pauzë, pa ka shumë për vitit 2021, ofër 2022. Vitin 2022 ka pos ndryshime që i kom vendosë mi bo vetë, ashtu që me bo një nxitje për me fillu diçka të re. Unë po shpresoj për vete me bo një studio në vitin 2023, mm-hmm. edhe në vitin 2022 më ka shku mu përgadit, pa ka shumë pjesën teknike, se si instrumentist, tonë këtë kohë, më ka rohë më përgjësi me lujtë në për orkestra, në për me nota, me shkollë, mm-hmm. jam shumë out me audion, me këto pjesën elektronike. E jam të përgadit më shumë në qatë aspekt. Që ke marrë ato mësimet për eksperiencave ndryshme dhe tash je gati për me fillu diçka tjetër. Shumëve kolegëve, producenta, jo mundun ata me marr këshilla prej tyre dhe janë shoqëror shumë të mirë bashkëpunues. Për ndryshe puna ka vazhdu. Puna e performancave live apo nëpër emisione. Na ka rrodhë me punu bashkë nëpër emisione këto rregullisht që janë për çdo javë. Mm-hmm. Mirë, shumë jam i kënaqur për gjithë. Sa ndihmoi ajo pauza dhe më pas rikthimi sërish? Pauza, normal, pandemia pak na ka rregullu. Mm-hmm. Mas pandemisë ka ndodhur çështë çasisoj që me pauzu. Ka ndihmuar në aspektin personal shumë. Adin, kom pos kohë mjaftueshëm me menu për me caktu çka po du prej vetës. Tani, kur fillon me i morë hopat e duhun edhe kur isha tu realizu, tani, normal që është një ndim, mm-hmm. i shtytje këtë gjaj mirë. Dhe rrugët më pash ju takuan bashkë dhe filluat me bashkëpunime, me projekte ndryshme bashkë. Si ju takuat, si filloj ajo kimia ndoshta me projekte që i kene realizu? Po, gjithë shka ka fillu prej Instagramit, unë kom postu video, Gita pastaj i ka po video të mija, më ka shënu, ka thonë që a mujna me bashkëpunu, edhe gjithë shka ka fillu prej atë. Ka shku edhe kjo spontanisht, po, edhe duke që keni arritat kimin po, si bashkëpunëtor. Po, edhe e kuptojmë njëni tjetrin shumë tash se jemi mësu. Edhe... Më kujtohet hera por, kërë në taku për punë, kena kalu shumë mirë bashkë. Ashtu jemi mirë, shumë i lirë në aspektin e muzikave, pa ka shumë pëlqimi i kongëve i njëjtë. Kjo kish po shef kongë me gitarën përgjësi edhe ka kjo botë anglisht. Se sot do boshëm latë me u përzi edhe me u përfshi në për zhondre që... E vërtet. E na pëlqimin e njëjtë, tani me mindë që kena prit më taku herën e 2-3, kena bo... Tentojna me bo diçka pak ma interesant për publikun. Shambull, covera, po bohën ashtu kështu shumë. Mm-hmm. E pse mos me bo diçka në lloj verzionit veçantë covera me ndru zhondre me bo. Kena do plane që i kishëm bo bashkë. Mm-hmm. Që na të punun të. Normalisht edhe sot do t'i kemi disa pika muzikori që i keni zgjedhur, po besoj për këtyre të veçantave, me qenë se përmundojnë me sjell diçka më ndryshe në këtë kohën edhe periudhën ku po sjellin shumë artist covera ndryshëm, çka ju bën ndryshe juve në këtë rast? Për sot nuk është që kena zgjedhur diçka shumë specifike, na i kongë aty këtu me knu, sa për me kallëzu çka bojnë apo kështu. Po fillojmë me këngë, pastaj pak bisedë dhe e përfundojmë edhe me një tjetër. Okej, okay, patjetër. Kur të dalni ju? Dhe me vetëm ti me ndjej qudi. Koha
panim veti e ngrat. Uni pa fat me dashuri, sa kujtim me kthehem pas, a mos jen ndërmendje ti tani. Jo, si aroj unë atë sy, se mund ishni në çdo qast e çdo moment. S'kam haruar putjen flak, dhe pse fshehur me i lam diku atje. Të thëra se të mendoj, ndaj të lutem sot afrohu të takoj. Plon se vitet i kin shpet, për se në ndan. Jo, si aroj unë ata sy, që mund ishmi në qdo qast e qdo moment. S'kam haruar putjen flak, dhe pse fshehu me i lam diku atje. Ej, se thëras e të mendoj, dhe të lutem sot afrohu të takoj. Do se vitet i kin shpejt, për se në ndaj. Jeta shumë i bukur, i mrekullueshëm. Në fakt edhe shumë relaksues, edhe po ashtu për cilja me kitare fantastike. Faleminderit shumë. Cili është zhandri ku synoni më shumë të qëndroni sa përket këndimit dhe po ashtu edhe interpretimit së bashku? Zhandri që mu më ka pëlqy gjithmonë, unë jam rritë me një frimë aditore. Mm-hmm. Familja jem kanë këndu gjithë, janë mirë gjithë e luin qiftelin. E paske paka shumë, gjyshi jem ka qenë rapsot, pastaj Gjagjallard, Bobi. E gjithë familja, unë jam rritë më frymën adetare, por prej kur kam qenë e vogël, më ka pëlqy shumë gjuha angleze. Mm-hmm. Edhe sarë kam dëgju kongë gjuhën angleze, unë kom shku ane, kom mm-hmm. anu, se dhe isha me ditë qka po thëtë, po më pëlqenë shumë, dhe isha, po du me ditë edhe qka po thëtë. Ka bu për vetët. Po, kom fillu me mësu dhe gjuhën angleze, pas taj fillova me këndu. Edhe me këndu, edhe kitara, zhonri me kitar, janë kongët i lehta ma shumë, mm-hmm. është që më ka flejt gjithmonë shpirt. Edhe kongët, sidomos ashtu, po ashtu edhe shqipe, dvjetra, mm-hmm. edhe ato në gjuhën angleze i përshtatën edhe më shumë, edhe unë jom qasaj u dhe. Kështë që dhe qëndroni këto, apo jo Gita? Pa titëm. Synimet i kem, mu përfshin janë tregun tonë, këtë mm-hmm. muzikën moderne, me mujtë me kontribut diçka për me rritë bile pak vlerat artistike, mm-hmm. së është që s'mujna dhe ko pilot këngëtor modern tash që ko vlerat në to, ta në si dhjet, në është adhe në trigu në jashtë mm-hmm. mëseu. Por, apo mendoni se ndoshta po shkelen pak ato vlerat e vërteta nga muzika komerciale, nga trendet në muzik? Si pas me e, menimi, tash se cili njëre ko menimin e vetë, kanë një fozë këtë e keqe, edhe halojnë atë të dollë për isoj, po kam shumë shpresa për gjenerota vëtëria që e kena mundësin edhe jam të e po, shumë edhe kam motrën e vogël, 14 vjetë është me e vogël e në familje, uh-huh. edhe qka ajo ngën, edhe qka ko qef me një, edhe qysh din mi vlerësu në qatë mosh, kush është mirë artistikisht edhe kush jo, edhe gjenerot asoj, po besoj që deri këto 10 vjetë ardhëshme, ko mu përmirësu ko gjashme. Po besoj që e ke ndimu shumë në këtë mendimin kritik për muzikën. Pa tjetër, normal, se unë jam konë me muzikë edhe ajo është violiniste, kënon ka pak, vizaton mm-hmm. është këtë botën artistike e përfshime, po besoj që i kom ndihmu, po më ka rro për mes soj me pos kontakt me gjenerotën e soj. Paka shumë, pak të nashta kam qef me pos shpresa në që mu bo mirë, apo kuptoj. Mm-hmm. Janë të interesën pra talentin e vërtet, apo jo? Atitën. Dhe zakonisht kur jemi tek muzika, sidomos te ndejat, duket që publiku i pëlqen shumë ato ndejat, muzikën live, përjetimet real të saj. Sa keni qenë ju dy aktiv në përndeja? Qoftë në Prishtinë apo edhe në qytete tjera? Kemi qenë, më shumë në Prishtinë, mm-hmm. më shumë kemi qenë përfshin këtë vetë edhe me emisione, po. Edhe, a më ka qenë edhe kur kemi këndu, është e këndu një live me mm-hmm. shumë persona, është një ndjenjë tjetër. Për shembull se ti kur këndon edhe kur e shet që
njerëzve që janë prezent, po ju pëlqen zonët, po ju pëlqen muzika, është ndjen krejt tjetër. Nuk t'intereson as zot tjetër, përveç çati momenti çato. Ju pëlqen, ju përmbush, po besoj ajo ndjesia, po jo që njerëzit po kënaqen me muzikën që ju po e krijoni. Do vazhdoni kështu edhe këtë vit? Po besoj ka ndeja edhe do vazhdoj kjo atmosfera. Po besoj që po. Na vazhdojmë me kërkesat e publikut derisa na të bëjnë diçka më të madhe. Nëse ndodh që më bëj diçka më të madhe, po shpresojmë që në 2023-ën mos më shumë më dol live në për shkak të për kafiçar, në për bora. Për shkak që më bëj diçka pak më shumë, që mos më shumë më perfumo më bardh, po kuptoj. Diçka është ajo pak më shumë. Rina, mund të kemi ndonjë së shpejti ndonjë projekt original nga Rina? Aty është në plan apo jo? Sa je emocionuar për projektin tënd? Jam shumë emocionuar. Me sjell diçka të re. Po, unë jam tekst shkruese, tekstet i bëj vetë, edhe jam lexoj po ashtu, edhe tani bëj kuptimin, e kam kogja të thellë. Edhe besoj jam unë pak me ju përshtat edhe njerëzve, pak edhe vetes. Po besoj që kam e dal shumë mirë dhe kam ju pëlqyer edhe njerëzve. Çka po thon familjes? Me qenë se muzikën e keni familjarisht, por që zhandre krejtësisht ndryshme. Po, babi në fillim ka qenë pak thoshte skeptik. Po, çka jam ti ke gjeti na komi qifti lija të ke ka me kitarë adin. Edhe të shau bab, hajtë se e shë, dhe gja bëshri edhe shë. A është bin të ashtë babi? Po, normal. Familja është përkrahja ma e modhe jam, ja, edhe gjithmonë normal që kur familje në ki përkra, është një shtys shumë e modhe. Krit pun tjera të shkojnë mirë, vësh me pas familjen përkra. Definitivisht, po më interesan shumë a e ke provun dhe njëherë qifte linë edhe aty po, me këngrap sot. Unë jam rrit me atë këngë, kam qenë shumë e vogël, kam fillu me këndu kur kemi këndu na për shkolla, na për koncerte. Ka mas edhe, për shambull, kër viken do një musafir me najtë, babi dhe ke, hajde Rina, po kënojnë anaj sen. Unë e dilësha të dira, babi i vike qyftelis, edhe unë bësha kënojsha edhe menojsha vetë në skena, dhe në pritë që e vogël. Edhe jam rrit në atë frymë. Edhe pse e kam ndryshu zhanrin, unë tash që jam rrit, por prapë normal familja, frima dhe tore, mu më flenë prapë se prapë në shpirt, është diçka që unë e kam. E ka një vend veçantë të ti. Gita, ke provun dhe njëherë instrument tjetër, si qyftelia për shembull? Po që? Opa! Sa bukur! Dhe sa për me tregu popa tjetër. Instrumentet me tela paka shumë janë në gjashme për me euro. I bi ka pak pianos, instrumenteve kështu për mes shoshnisë që i këmësu në shkollë. Pele, para se me shku në kitarë, këm posë jaf me shku në piano, edhe s'ko mujtë më registru puna moshës diçka në atë të kohë, jem konë shumë i vogël, edhe jem hi në gitarë, do me thonë, këm posë jaf gjithë mund me mësu edhe pianën. E qiftelia dhe këto, normal janë pak më të leta dhe janë tonat shqiptore. Po si ke rapi shmanë, po besaj edhe me kitarë. Jo, absolut. Unë e pëjëroj shumë suksese dhe ishte shumë knatësi që e pata sot në studio. Për fund, normalisht dhe që ta përmbyllim edhe me një pikë muzikore nga ju. Ju falenderoj edhe një herë. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, sharing my whole life with his voice, killing me softly with his song. I heard he had a good song. I heard he had a style. And so I came to see him singing for a while. And there it was, this young boy, a stranger to my eyes, drumming my pain with his fingers, singing my line with his voice, killing me softly with his song, killing me softly with his song, sharing my whole life with his voice, killing me softly with this song, strumming my pain
his fingers, sing my life with his words, killing me softly with his words, killing me softly with his words, sharing my whole life. Jemi në fushën e gjelbërt, aty ku për pas tërvitjeve, ajo e gjenë edhe qetësinë shpirtërore. Të njohim më shumë rreth lojtarës më të mirë të këtij viti. Është vetëm 19 vjeqe, Lumbarda Misini, pasionin e saj për futbolin që kishte luajtur me djem të lagjës, tashme për e bën profesion të saj, madje në mënyrën më të mirë të mundshme. Kam filluar të luaj futbol prej moshës 14 vjeçore në lagje tek shtëpia me djemt, por ka qenë një problem i madh në atë kohë, besoj që edhe tash është, por më pak pasi që futbolli i femrave është duke u ngritur sa më lart. Edhe familjarët besoj jo vetëm të mit, por edhe familjarët e tjerë janë duke e kopur atë pjesën që okay, vojza mundet me luaj dhe vojza mundet me mrit dikon edhe më lart, pse jo edhe me futbol. Kam filluar hopat e por tek klubi KFF Visionin Ferizaj me trajner Qerim Rusin. Qerim Shaqiri Rusi, e falenderoj shumë për gjithë punën që e ka bërë me mu, që i ku morë hopat e porte aj, dhe gjithat mirat i urojnë në ekip ati dhe gjithë vojzave që e në atë ekip. Ky sport pos shumë të mirave në shoqërinë tonë, din të keq kuptohet e të mos pranohet, me këto vështirësi thot se është përballur edhe vetë Lumbardha. Pjesa më e vështirë ka qenë në fillimet, domethënë kur edhe kam filluar të luaj me djemt në lagje. Pasi që thash edhe më ardh ka qenë problem tek familjarët, sidomos tek momi, ku thoshte se do të mbetesh ondash me mësim. Domethënë keqja ka qenë, vështirësia ime ka qenë tek shkolla, por jam munduar t'i braspeshoj futbollin edhe shkollën, edhe më atë edhe e kum arrit këtu ku jam. Dita e saj fillon shumë herët, ndonjëherë me lindjen e diellit. Ushtrimet dhe ligjëratat e kompletojnë punën e saj. Në mëngjes, domethënë ndonjëherë në mëngjes vi edhe tek fusha ushtroj, bëj vrapime. Domethënë përgatitemi si kondicionalisht apo edhe vrapime të qëndrueshmërisë, lehtë apo kudion. Tjetër mëngjes nganjëherë ditëve tjera shkoj edhe në fitness, ku përgatitemi fizikisht, pasi që e dim që përgatitja fizike luan një rol shumë të madh në një lojë futbolli. Edhe kështu mundohem ti si me i baraspeshu fitnessin edhe fushën, sa i përket domethënë lojës të futbollit. Dhe domethënë zgjohem në herët në mëngjes në ora 5:30, ku ushqejm shëndetshëm dhe përgatitem për ushtrimin që do e kem në mëngjes. Pastaj kthehem prapë dhe ushqejm prapë në vaktin e drekës dhe më pas shkoj në universitet ku jam edhe në edukat fizike dhe sportive. Ndjeki domethënë ligjëratat dhe praktikat edhe gjitha tjera që kanë të bëjë domethënë me orët mësimore. Më pas drejtojmë në fitness dhe tjera, dhe më thonë, kështu shkon dita, duke u përgatitur. Vizioni saj është i qartë dhe i madhë. Ajo nuk ngopet as me çmimin lojtarja e vitit 2022, synon edhe më shumë çmime. Kemi fituar tash jam në ekipin KFF Pajvalia, ku jemi edhe kampion të Kosovës. Pretendojmë të jemi edhe kampion në këtë vit. Do thonë kemi qenë në vitin 2021-2022. Pretendojmë të jemi prap kampion dhe pretendojmë të jemi edhe fitues të kupës, ku na ka ikur kjo pjesë vitin e kaluar, po besoj që do të marrim dy titujt, pasi që me punën që jemi duke e bën ekip me kryetrajnerin Suat Keçi, trajnerin Suat Dajashore dhe trajnerin Qerim Vitia, besoj që kemi arritë edhe gjithë vojzat jemi duke punuar fort, edhe pse jemi në pushim, kemi pasur përgatitje, domethënë programin që na kanë dërguar trajnerat. Jemi munduar të rrim strikt atë programin dhe kur të kthehemi tani në përgatitje, do të mundohemi që ta bëjmë punën sa më të mirë që të dalin rezultatet, domethënë në kohën në vazhdim, ku edhe besoj që të shpollemi përsëri kampion.
kisha dosh me falenduru kryetarin Gjavit Pacolli për gjitha që i ka bo për ekip. Dhe besoj për vetën tim është një tashmë çmimin që e fitova si lojtarja më e mirë në Kosovë, është një vlerësim që e kam marr nga Federata e Futbollit, edhe jam shumë e kënaqur që e kam marr këtë çmim, por nuk besoj që do të jetë fundi i çmimeve të mia. Do të thonë pretendoj që të shkoj sa më lart, të dal jashtë Kosovës, luaj futboll dhe të bëjmë një lojtare më e mirë. Frymëzim për të janë edhe lojtarë nga fushat më të mëdha botërore. Edhe pse ju lumbordha me qenë një ekip si Barcelona. Do të thonë frymëzimi im ka qenë edhe është Alexia Putellas, ku edhe ka fituar topin e ardhur për herë të dytë. Edhe pse ju, pse mos më shku atje, besoj që do të punoj fort çdo ditë për me arritë këtë sukses. Jo, është e kemi përmendur Kosovara Aslanin tash që edhe fitoi Golden Foot. Është një lojtare shumë e fortë, besoj që edhe atje kam frymëzimin, pasi që e dim që ka qenë në një ekip si Real Madridi, tashmë edhe në Milan, dhe besoj që suksesit e saj janë shumë dhaja, dhe pse jo mu frymëzu edhe prej saj. Besoj që do të munduhem të bëhem si ajo, ndoshta edhe më mirë pse jo, por ja vlen të bëhem si ajo, apo dhe si Alexia. Ajo në fushë është e zjartë dhe fuqishme duke shkatruar çdo top që rrezikon portën e ekipit të saj. Unë luaj si mesfëshore defanzive në ekipin Hajvalia, ku edhe që mundet më karakterizu më ma shumë është fuqia dhe vrapimi i shumë që e bëjnë e ekip. Besoj që i ndimoj ekipës shumë si në fazën defanzive, po ashtu edhe ofanzive, me topat që i me thënë si mesfëshore shkatrus që i shkatroj, apo i prej, edhe topat që i nisi për në fazën sulmuse. Besoj që është një rol shumë i rëndësishëm edhe është një rol shumë i fort për me lujt, po besoj që jam të e bo shumë mirë dhe besoj që kam më mundu me bo dhe sa më mirë që me shku sa më lartë. Ndonë se ende e re në mosh, ajo premton shumë për futbolin, duke përfaqësuar vendin e saj. Më rritë amë i dërizi ma loku, me piktur mirem, intenzivisht mirem që 25 vite, por unë kam diplomu në Akademina Arteve në Prishtinë, në klasën e Muslimu Liqit, në vitin 1984. Kam punu gjithmonë, kam punu në profesionin tim, kam qenë profesoreshe artit figurativ, më ndej kom punu në korporatën energetike të Kosovës si dizajnere, në redaktore teknike e atëherë ka qenë gazeta e Kekut, Kosova, e që një kohë jam vetëm artiste e lirë. Unë para meje e kam motrën, është 14 vjetë para meje, do me thënë aja ka qenë në nxënëse e shkollës së artit në Pej, ka qenë gjenerata e parë tekstilit, dhe gjithmonë si fëmi, unë ende pashku në shkollë, kom qenë ndoshta 4-5 vjetë, 6 vjeqare, kur më kanë marë në shkollë të artit, gjithmonë kam qenë rjedha, po mendoj si fëmi, ata e ka zbulu edhe talentin tim në shkollë fillore. Unë, do me thonë, ja kom njësë herët. Kom fillu me vizatu, me improvizu gjanat, ndryshme. Por nuk kam shku në shkollë të artit, kam shku në gjimnaz. Pas gjimnazit, kam shku në Akademi të Arteve. Nëse bashkë kisha pas dëshirë, nëse nuk kisha shku pikturë, nuk kisha qenë piktore, unë kisha pas që akademi prapë në akademi, por Akademinë e Muzikës, solo këndimin. Atë kam kështu për zemër, për qejf.
Koha kër unë kam qenë studente, ka qenë ndoshta dalon shumë prej kohës. Nuk e di tash se si është situata në akademi, se nuk jam aty, por ne aq mirë kem kalu ato vite sa ishim studenta. Gjithë gjenerata, mendoj se dhe profesorët i kem pas të mirë. Na kem pas Muslimu Liqin, Nebi Muriqin, Akt, kem pas Ibrahim Ponoshecin, Esad Valen, ka qenë Rajib Feri, Gjevde dhe Gjafen, dhe me thonë emnat për Kosovë dhe për ish Jugoslavia atëherë. Kështu që unë tash në këtë perspektivë, tash me më pytë, unë prap kisha fillu, pre vitit parë. Unë kom kalu disa faza. E tash këto ekspozitat e fundit, po mendoj, unë e kom trajtu ma shumë pejsazhin, po në mënyrë shumë moderne, mënyrë më bashkohore. E teknikën e kam vaj, ma tepër, po edhe teknikë kombinume. Akryl, vaj, edhe materiale tjera. Kanë kalu disa vite dheri sa kam arrit me ba atelen time, por që sa vite më me thonë ka... Si me thonë ashtu, kom pas atelen, më ndëj me ndërpremje, kam shu, prap kom vazhdu një atelen tjetër, ama këtu jam që 7 vite. Këtu në kvarti artistëve ne e quajmë në Ulpian, se jemi rrëth 15 artistë, e këtu atelen ti me ndaj me kolegen ti, me shoqen ti, me Vjosa Bujarin. Ajo që një vit ka ardhe dhe jemi bashka. Unë këtu gjendem që 7 vite jam këtu në këtë kvart. Kam një pikturë që kur ishte mbesa ime, një vjet e gjysë i kishte, endës nuk fliste mirë, e unë atë pikturë është format i madhë. 1,80 m me 1,20 m, më duket, kam vu në koridor, edhe mbesa ime shkond e prekë edhe thotë, piktura jeme, edhe atë e kom lanë, kom thonë këte kur nuk e shes, ajo tash i ka bo 7 vjetë, Liza, edhe kjo ajo pikturë është e Lizës. Unë kur punoj, kur e bëj një pikturë, unë kur nuk mendoj, a ka mu shit ajo pikturë. Unë punoj pse atë që ka e ndjej, punoj thjesht emocionet e mija i qes në piktur. Edhe kur nuk e mendoj atë, a ka më shqit, a s'ka më shqit, jo pse unë kam asi luksi që nuk kam nevoj me shqit piktura, për kundreze, por thjesht e baj dishka që mu unë e përmbushi vetën me te. Se e du profesionin tim, edhe gjithmonë kur dishka e bën me pasion, me dashuri, atëherë, se di, edhe pse jemi në Kosovë, unë për vetën time, kom pas që bashkë Kosovës, mu më kanë blej piktura. Nuk është të thonë se mendojnë blej këta të jashtit, jo. Unë kam pas fatin, të kem bashkëshortin cili me të vërtit më kuptonë më përkrah dhe gjithmonë e kam pas përkrahjen më bështetjen e ti edhe të fëmive të mi se pa përkrahjen e tyre unë nuk do t'isha këtu ku jam.
Pa tjetër që si çdo herë edhe sot nuk do mungojnë edhe mendimet të qytetarëve në kuadër të alarmit. Do i ndjekim disa voksa të realizuar nga gazetarët tona dhe të shohim se çfarë i kanë pyetur ato. Një ndër shumë këshillat që ndoshta ja kisha jap vetes nëse isha këty në disa vite më parë, do të kishte qenë që të besoj edhe më shumë në vetvete. E çfarë këshilla do japim qytetarët vetes nëse kthehen në disa vite më parë, e shohim tani. Çfarë këshille ja kishe dhënë qëtash? Ah, këshille, me punu ma shumë. Me punu ma shumë. Une i kom kryu dhe studime, për i kom kryu dhe me laut. Se s'kom, nuk kom punu sa duhet. U dashtë atëherë me punu, pa ndërprej. U i kriva, po me dënuta, me dëgjashtë e gjyse, me dëgjashtë që sa fare. Po të isha këshille herë më bëhë ri, kësha ditë qëfarë këshille me dhënë veti. Spari me mësu, me punu, me lexue, me ndëgjue, me zgjedh vetë gjërat e mira. A ka ndonjë pasojë që e ki prej asaj kohe që ndoshta nuk e qenë çështë që ti po planifikon tash? Po nuk kam pasojë, por e kam kështu merak që me pas këto kushte që shikeni ju tash, me siguri që po besoj kisha rri më shumë. I ri jam, po nëse isha këtu pra një viti vishë kësha thonë, besoj ma shumë vetës, mos i besoj kërkuj tjetër. Me punue po, po ma shumë me mësue, me o interesue, me gjallnue, se puna një me është punë, po mësimi jo, ma i mirë. Nëse isha këthy edhe herë në rini, qëfar këshide e kësha thonë vetës, drejtën mjë thonë. Deri me datë 24 mars vitit 99 nuk kisha ndryshu kur gjë hiq. Prej 24 mars të krena, këtë kisha ndryshu. Këtë kisha ndryshu. Na kemi pas mendim tjetër, po nuk duhet ashtu që kemi mendue, rinja ka qenë e mirë, e mërkullushme, ditë studentore, nuk i ka së studentat kushe qore kemi pas na, pra ndaj po thëmë, deri në 24 mars, në atë nuk kur gjithë kështë ndryshu. One, për veti kësha thonë si mës më konë vetjak, qka të me nënjëri me shprej edhe me tjertë. Për shemull, mës pori me prind, qka të kish, një problem, një diqka, mës pori me shprej me prind, me familjar, me shëqni, mës më konë njëri vetjak. Ndoshta që të kujdesem pak më shumë për njerëzit që kam për qark, në kuptimin të zgjedh pak më mirë, të kem mish pak më të besueshëm. Hajde, hajde, masë bëjë një kompost kolegë, respekt pak. Miran, nëse ishe këthy edhe njëherë në një moshë ma trej, qëfar këshile ja kështë dhënë vetës? Ja do dhe këjtë se po më të koncentrujnë, a përshë. Se vetë shëshëria këtu të kryon komplekse. Po mirë, ja mu në qiqitë se e këllë. Shumë profesionali ka lëzu. Se i haja vetë. Ju kësha thonë krejtë të rive, me qenë soma shumë vetë vetja. Pa morë parasysh fa profesioni bujë nëse diçka. Miriru gjitha komplekset, se komplekset ta vështirësoj njëtën. Kështë që pa komplekse e keni po në kukumë rri. Kështë që edhe ata rrugën e kanë hazër në pjuk kalëzëj. Për bora. Jo veç vetës, po këtë tërive, ju kisha jop këshill që mi njekë shkollën ma tepër, ose qatë profesion, ose lami që e din vetën që jënë matë mirë në qatë, do më thonë, qatë profesion, qatë drejtim, edhe gjithmonë më konë vetë vetëja dhe mes me hekë dorë për ondrave.
Këshilli kisha ja vetës që më mundu më konë sa ma pozitive edhe me i dosht vetën që shë du që tashte. Edhe jo vetës vetës, po edhe kretër njës mi të regu që jeta është shumë e bukur, jo edhe pëse ka sfida, du të mi dosht jetën. Kur gjënë si shë ndëshu? Kur gjënë? Absolut, gjë gjënë regullë. Na e këshilli e kështë dhënë vetës? Hiq, kështë dhënë vetës me folë ma pak. Edhe mos më nalë asë programet të lektinë gazetarëve për gjithë. Mos më nalë. Është koha edhe për një material tjetër, kështu që do ta ndjekim bashkë një story të përgatitur nga gazetarët tona. Në një ambient të shtëpisë familjarëve të tij, shtëpi kjo 200 vjeçare Ajxhan Esari, së bashku me shumë aktivistë të tjerë nga Preshova, rikthye në funksion këtë hapësirë, kështu duke realizuar aktivitete nga më të ndryshmet. Kështë me marrë këtë hapësirë, pak me renovu, se u konë gjonë funksionalin fillim, nuk ka pas elektricitet, nuk ka pas ujësjelës, edhe më ndej me ndimën e plot njerëzve që kanë kontribu, kanë bo donacion, kemi arrit me bo sot të shfrytëzueshme për gjithë tri të Preshevës. Ideja ka qenë në dikën vitin 2018, bashkë me një shok temin, Leartin, i cili është artist për ndryshe dhe DJ, kemi dashur me bëhë një festival, Urban Fest, për ndryshe, që bëhë në rrug, që i reprezenton artistat lokal, po me pas për shembull edhe artistat që vinë prej shteteve tjera, prej Kosovës, për shembull prej Macedonisë, prej Malit Zi, edhe për shembull prej Beogradit. Pastaj të folë me shoqnin, kështu me shok, me shoqet tona, kena orë të ideja që nuk mëna me bo veç një festival që bo tradicional gjithdo vetë, po mëna me bo diçka matë madhe, një platformë matë madhe për tritë e Preshevës, që mëna me zhvillu shumë aktivitete tjera në ndërkohë. Platformë e rejë në Luginën e Preshevës ka dhonë mundësi shumë trive, që përmes aktiviteteve tona me zhvillu edhe talentin e tyre, mu angazhu në shumë exchange që kemi bo, për shembull shumë tri kemi qu në Prishtinë, në Beograd, me marrë pjesë në për aktivitete, në për festivale, me organizatat rajonit dhe organizatat ndërkombëtare. Për ndryshe kemi pasën edhe vizita nga ambasadorë, për shembull kemi pasë ambasadorin e Britanisë të madhe, ambasadorin e OSBE-së, kemi pasë delegacionin nga qeveria Kosovës, ministra Donika Gërvalla, tërërëm. Për ndryshe libriti përveç aktiviteteve dhe projekteve të veta që i zhvillon, hapësira është edhe një qindër kreative ose co-working space që mund të shfrytëzohet nga gjithë trit në Luginën e Preshevës për promovimin e artit të tyre. Enisa Vesel është aktivist e organizatës Livrit. Ajo do na tregojë më shumë rreth përjetimeve dhe organizimeve përmes Livritit. Unë pjesë e Livritit, stash jom që një vjetë gote. Përvoja jeme në Livrit më ka ndimu të e për shumë për më kriju vetë unë si personalitet, me aktivitetet që i ka zhvillu, se kryesisht aktivitetet e Livritit jonë sociale kanë të bëjnë me shoqërin, edhe kjo pjesë më ka ndimu të e për shumë mu që qysh mu paracit në shoqëri, në mos e sindit të tjera. Livrite trinjve në Preshev, po ju ofronë në disa mundësi që maherët nuk jenë kun, mundësi që me tregu vetën e tyre, artin e tyre edhe gjithë qka që kanë të bëjnë me ta.
nuk është që imponon diçka, po kreativitetin e tyre dhe gjitha të tjerat sendet e mira të tyre mi paraqit me art këto edhe më konë të dukshme. Normal numri i vullnetarëve në livret nuk është që është i caktuar, sepse kemi vazhdimisht vullnetar, po prafërsisht numri është dikon 30. Edhe pse qëtash jo maturante është viti i 4, jom të u përgatit për në fakultet, prap kom e gjithë gjithmonë kohë për livritin, se e di se sa më ka ndihmu livriti mu për mu caktu, aty që kom vendos me shku në studime, e besoj që edhe në qofë se shkojnë studime në fakultet, prap kur nuk kom e harru livritin edhe sa muj kom e qenë aktive. Bashkëpunimet me shumë organizatat e tjera si në Preshev dhe jo vetëm janë pjesë e tyre. Lorik Mustafa ndan me ne këto bashkëpunime. Livriti më ka vënë mundësi që të shpreh talentin apo të praktikoj talentin tim, me cili unë jam fotograf dhe dizajner dhe kam kontribuar në shumicën e projekteve të livritit. Kemi pasë shumë exchange visit me organizatat ndryshme, si për shembull Građanska iniciativa, Komiteti i Helsinkut e tjerë. Kemi shkuar në për Beograd, Novi Sad, Prishtinë dhe shumë vende tjera. Kemi bërë kontakte me të rinë tjerë, po edhe sidomos me antarë të organizatave tjera. Një ndër aktivitetet e fundit që kemi pasur në livrit ka qenë promovimi i librit për ish luftën në Kosovë, ku kanë marrë pjesë politikan, filozof dhe aktivist të shoqërisë tonë. Këta të rinë mbeten shprejse e Preshevës në një situatë kur pjesë më e madhe tyre kërkon migrimin. Kjo xhamia e fshatit Pietërshtic, ku si shumë objekte tjera të këtij vendi, janë të pashfrytëzueshme. Arsyeja e vetme është largimi i banorëve nga ky fshat. Jemi në fshatin Pietërshtic të komunës së Shtima, se këtu bashkë me ne është një prej banorëve i cili, si shumë banorë tjerë të kësaj ane, ka vendosur që të largohet nga ky fshat dhe bashkë me të do realizojmë një bisedë. Sot bashkë me ne është zoti Feriz. Faleminderit shumë që na mirëpritet në fshatin e ju. Tregom si po shkon jeta këtu në Pietërshtic. Po jetën për zhit po shkon mirë, që është ndaj 1 metër që është në dat. Kanë të më shumë se 1 metër. Edhe një ndal krejt pi fshatit. Shumica ma shkot. Cilat po janë arsyet pse janë të dalë prej fshatit? Janë të shkak i tim për shkak punës. Dhe me thonë puna është arsyet kryesore? Puna nuk pa ka punë të për të marrë ma nga të punë, me dalë ma nga qytetit i ku pa mujnë. Po ashtu ne tregova me fillim që një prej atyre banorëve cilë tashmë vetë se kanë da mendjen edhe kanë vendos me u largu prej Pietërshticës, jeni edhe ju. Po. Cila është arsyeja pse dhe ju po largoheni prej? Shkak që djem që ndalë, po edhe në shparin të më shkot. Shka ki me gjithë nej punë ma nga që. Cilat janë sfidat me cilat për përbalën banorët? Po e shohim që infrastruktura nuk është shumë probleme? Jo, infrastruktura është e mirë, taj rrugë tjene shku dhe po e abadon dhe po e ma shkut njështë. Po e shka ki... Vetëm për shkak të punës? Për shkak të punës ma shkut.
Si ka qenj jeta dikur në Frankë? Ne mi morë me bujqim, mi morë me blektarim, si farë. Element, ta shë mu gjonë s'pi dhe kërkosh, ma. Shka me rendë shatë. Dhe me thonë, ta shë asjo nuk për kujdesin i ma, për, ja, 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 ja. Për pullat, për lobë që ja, keni pasat ja, ja, herë. Ja, mos ka, ma. Këtë shatin nuk ka asjon 2-3 lëpë. Doj kanë, doj kanë, do shtolla i kanë, që kanë të tjera të lagje. Po. Në ma shkut në që kjo lagje, shkanë të gjemi njështë ju. A ka numër të madhë banorve fshati për të shticë? Me qenë se tash një numër i madhë i tyre që janë lakur? Shumit e një shfangur, ma shkut, ka halo, do lagje anë e në janë. E që kjo lagje, ju në kjo jenë pak kushëm dhe. Me ha kretë një një dhe pas më shfima shumë s'ka. Po e shohim që xhamia është një objekt i cili edhe pse kjo xhamia kjo këtu. Në fakt ende e vazhdon me qendru, është funksionale xhamia po, fshati? Po. Që dhe minohen e koma, kështë duke se qëtë nështë ta kam mirë minohen. Po. A mblidheni, a vizitoni shpesh xhamin këtu? Po, në gjumohen më shkosit më regullisht. Në gjumohen. Po. Përveç xhamis, funksionale është edhe shkolla? Edhe shkolla që ty. A balon të mene të rrinë nga ta nga të në me shkollë. Apo mundeni me i shfitzu po, qoftë shkollën në zonën si të përshkollë? Mija, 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 ka gjavë aglonu me në zonën se përshka që i ndalë popli. Propojnë konë nga 500 zonë, se të arë përhojnë asë 300 që janë. Jënë shpëngullë, ma shkollë, të rrinë një shpëngullën. Sa po ju dhe në fakti që edhe jo si shumë banur të këti vendi, po detyroheni me e lënë këtë fshatë? Po, në mi si përshkojnë, mi si më shtiro balë, po mi si rinja pa dojnë na pleshtë, shka së më parrive në vetë, shmenajt vetë. Dhe duheni me shku t'ju bashkë? Pa duhet me shku kështë bashkë me ta. E përmenda ma herë të pyta si ka qenë jeta. Sigurisht dikur jeni mbledhë më shumë, ndoshta keni pas edhe vizitat e njëri tjetrit më shumë, ndërsa po, tani si duket ja, ta ndryshuar. Ja, ta mos ki ku del, mos kërkon hiç. Pse? Mos ku, po i ndal pleç ndim, pleç një pleç gati shkuun. Rinjas pa kanë vakt edhe me nai me ne më shku. E dashka janë mesës. Si po e kalon ju ditën këtu? Na çsholla gjithë ditën manë, po rrim shpër. Ta me ku hafta ta po të mend të shpajtësh. Gjatë verës, sa kujdesin i me verë, ka pak do bashkë, ka pak e bojnë, ka pak do bashkë, verës, sa me kalu kuhën. A keni vizita për institucioneve më shatin e jujnë dhe jetë? Ja. Apo ju ka lëmë pak anë, është? Ja, dhe rronë e kushtë, jes. Nuk vjenë kërë fatë kushtë më. Qka për të mund kam presoj për ju dhe së më heshme? Juve personalisht? Në ta shi me kalu, ta më kuha, më në kam u që a kam. Ta më në kaj e kuha e të në hirë që jako. Mirë për çka është diçka që pjë më nga njëve më shumë të asaj për juve? Këtë në e kur gjithë mi konë, qëtë mi konë, gjithë mi në pshatë, në ka po një regë, lërën ka po, sa e muska këtë gjatë. Ja. Në më thonë, gjithë çka është në ndryshë për asaj për juve? Ka në shumë, gjithë gjithë ka më të mojë, ka në shumë është këtë. Ju personalisht është me jetoni vetëm me një djallin e ju i kërë në fshatë. Po, po. Dhe të të dhaj është një në ndështë të aprejshë të vetë që ju përjarë bërë. Dhe me dhalë dhaj pikë të ujtë është. A ka mërgjimtarë cilë tjetojnë jashtë në diasporë? Ka, shumë ka mërgjimtarë, shumë. Një më shkot e ndalën, më dhe thejë, a 10% që janë mitë këtë. A janë mërgjimtarët një shtyt, një kraj i djatë në dështë në fshatit? Ja, një mojë falë fshatit, një më shkot. Parë, papurim, paqojnë parë, një më shkot. Edhe t'janë një ndimë nga që e madhe për fshatit? Ja, një pas me kanë nëjshmi dalë fare këtë. Po gjatë periudës luftës, ka pas shkatrime në fshatin e juj? Pa, këtë a konë i djekën kjo lagje, këtë a konë i djekën nështë. Pra shtërisht a marru këtë më shkot. Ka qenë e vështirë ajo periudha e luftës për fshatit? Shumë më konë vështirë. Ka dëshmorë cilë kanë ra e të fshatit tuj? Ka edhe, ka një trejnë ra dëshmorë, më shkot e... Më shkot të nëjë mi konë të shtu pozita geografike, ra kënë në janë maluë. Ta që shtu më shkot nëjë mi konë, ka gjë të rëzimi ku më mi konë. Po tani, ka njerës cilë të përpunojnë token në këtë fshat? Ka, jem një dutri. I kanë firma se një dytri shien, po një dytri familje. Ata i kanë bërë shtalat e veta, ma shkut për punojnë tu pa ka balë. Që mbi tu ka vjerë kënë të naundë. Sigurisht. Për punojnë kushë.
Me qenë se jemi të kjo lartësi, po thejme ashtu, edhe prej këto po kemi mundësi me i po tri shkronja të ushtrisë lindore të Kosovës. Edhe ashta mundesh me na tregu pak çfarë domethënie kanë për fshatin e juaj, ose cila është arsyeja pse janë të vendosur aty krisht aty. Po qytetin kontra kanë edhe shtobje, kanë mapusi, kanë vendosur vashanje, me di që kanë bashkushtanje e luftës që kanë. Dhe më thë për atë arsye është e vendosur edhe emblema e ushtrisë. Edhe pika ma e naltë, më duket ma mirë. Duket fshati. A është me si përfaqe të madhe këj fshat? A është dhe, ka gjë është. Sa nuk e ditë, ma shkot. Ka gjë jo këtë ato e lojë, dhe tjere dhe tjene ma shkot për gjë hapë të vëllë. Shoti madhe ma shkot. Tash, apo mbledhen rinia, ose apo mbledhen edhe jo, sikur e imi mbledh diku? Hec, ma hec. Ka pa ku dalë me lu me tëpë me në dhidhë, se jam. A ka prej atyre familjeve cilat jetojnë në shtime, në qytet, dhe gjatë vikendit kthehen në po, në shtatë? Po, dhidhën vinë, po. Dhe më thonë, vinë edhe vizitojnë, edhe gjatë vikendit? Po, qështë edhe jam të me vinë, ma shkon dhidhë vinë. Po, jetë dilën, po këthejnë nuk e kanë harru, ma shkot mirësht. Nuk e kanë harru. Po ju kur të largoheni prej fshatit, dëni me u këthi prapë? Ose me ndoni që ndoshta në qovët se ndryshojnë situatat, me ndoni dhe herë me u rikëthi prapë? Po, nuk me ndoni mu hjekan kur, po në s'kam qarë, ma shkot. Vesë në rrimë, ma shkot. Situatat, po. Situata e më panen, ma shkot. Tashmi ju i një pensionuar, dikur keni punuar si? Po, unë mi njëtë ndë leshë. Ka qenë e fështira e punë cilën e kene realizu ju atë për fështira? Fështira kom dhe për në të ku a kom, nuk a kom letë dhe. Të më nga në tash ajo për ju dhe punës, aktiviteteve që e kene pas? Normalisht, që të më nga në tash. Këtë plakë e për më nga ishin kajsanës. Një mesaj ose një thire që jo kështë të bëhet gjithë të rive tonë. A duhemi, pavarësisht sfidave dhe problemeve cilat i kemi po, në fshatra tonë, a duhemi me qëndru në fshatra? Po, duhet me qëndru edhe nuk banë me shuvarin, në mirë më s'me arru vend lindin e vetë. Pa marë, pa asysht, pa marë, pa asysht, diko tjetër prap duhemi me rikë, ja? Duhet me s'me arru ma shkot vend lindin. Me investu pak të në fshatër, në nitru, pak më me në gjallë kështë fshatën pak, po pa dhe s Keni pas ndoj kërkes që për institucionet komunale të shtimes ose për ndoj një institucioni tjetër me të veqme në arsye që me u regullu diçka më shumë? Ja, të rruga ma shkoqtu një infrastruktura mirë ma shkoqtu. Në shkolla po, a balon të po e rrugë një në rejtë. Me moment që mi kanë, ta shka bo ma mirë se në qytetë. Ta është ma mirë. Mirë për vetëmi problematikë është më njësa vendeve të punës. Petë për punësim ma shkoqtu. Si shumë prej vendeve të vendit tonë, si shumë komunat tjera të Kosovës. Po normalisht. Kështu kemi ardhur në fund edicionit të sotëm të alarmit, mos harroni se gjitha intervistat dhe materialet që i ndiqni në kuadër të emisionit ton, por edhe të gjithë programit të ATV-s, mund t'i ndiqni po ashtu edhe përmes faqes ton në Facebook, ATV Live, dhe po ashtu edhe në kanalin ton në YouTube me po të njëjtin emër. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne dhe do shihemi sërish nesër, mirë pafshim.